Pallati Brigadave ose Pallati Mbretit do të hapet për publikun dhe turistët. Ministria e Kulturës ka nisur konsultimet publike për ta kthyer gjithë ansamblin e tij në një zonë për turiste aktivitete artistike. Pallati Brigadave ose i njohur ndryshe edhe si Pallati Mbretit do të hapet për publikun. Objekti është shpallur me një VKM të 2004-s, ansambël historik dhe zonë stimuluar. Ndërsa Ministria e Kulturës ka nisur konsultimin publik për hartimin e planit të menaxhimit të integruar të tij. Kemi filluar hartimin e planit të menaxhimit të integruar të ansamblit historik të Pallatit të Brigadave. Ne kemi parë në fakt që në fillim të gjithë të zonë si një pol të madh zhvillimi me potenciale të fjetura. Ajo çfarë po mundohemi të ndërtojmë këtu sot është një kornizë e plot, e qartë, linjash guid për të pasur një vizion të të ardhmes të qëndrueshme të kësaj hapësire. Qasja fillestare është ajo e kthimit të Pallatit të Brigadave në zonë të hapur për turistët, në pol aktivitetesh kulturore dhe gjenerimi të ardhurash, duke nisur me restaurimin e domosdoshëm të Kudinës, përshtatjen e një pjese të saj për akomodim delegacionesh, strukturash rekreative, laborator bimësh dekorative e tjerë. Për projekt idenë kanë punuar 10 profesorë të ndryshëm, ndërsa priten rekomandime të tjera. Ansambli ishte një kompleks shumë i madh, i përbërë nga 3 objekte, një pallat i madh mbretëror dhe 2 vila, njëra vilë mbretërore, tjetra një vilë princeshe. Ka miksuar 2 elemente shumë të rëndësishme, atë tipologjinë e parkut gjeometrik francez, të cilin e shohim në ekran këtu, dhe parkun anglez i cili është më natyral. Pra janë 2 lloje parqesh që përfshihen brenda një parku. Plani i menaxhimit propozon ose vlerëson që një pjesë e strukturave në katin plus 2 edhe mund të përdoren për një akomodim, mund të quajmë elitar të personaliteteve të shteteve. Vum objektiva për këtë plan menaxhimi. Gjatë restaurimit duhet të kishin si qëllim kryesor pikërisht ruajtjen e këtyre vlerave. Kemi vendosur një metodologji të përcaktuar qartë për të gjithë aspektet që janë të lidhura me strukturën, me anën funksionale, me anën artistike, me veprën e artit, me mobilimin. Riedzimi përfshin godinën e pallatit, kishës, në godinat ku është vendosur garda për të cilën parashikohet vendosje dhe rishikimin e rifunksionalizimin e gjithë parkut.